Mirëmbrama miq, po ju flas nga dyqani im gjigant 500 metra katror vetëm modë. Dyqani jonë është i gjithë i xham në të katërta anët, siç e shikoni, jemi pa asnjë dyqan tjetër ngjitur përveç se hyrjes të pallatit. Është dyqani më i madh në qytetin e Korçës me veshjet më mega luks për çuna dhe ofertat ekstreme që i kemi të vetëm në të gjithë Shqipërinë, domethënë askush nuk i ka ofertat që kemi ne. Flasim me vepra, jo me fjalë. Këtu kemi shumë produkte, këtu kemi kostumet Nike Tech, që i kemi në 35.000 lekë të vjetra, bluzat 10.000 lekë të vjetra nuk i kemi mbaruar, janë të shumta modelet. Kemi shumë gjëra për t'ju treguar dhe këtu kemi mbyllur porosirat. Ja ku janë dhe të dhënat se nuk dalim kot nëpër internete të bëjmë të bëjmë gjëra të kota. Ne gjithmonë kemi qenë të sinqert dhe real, ndaj të gjithë klientëve që kanë blerë nëpër Shqipëri. Kanë blerë të gjithë sepse e din kush është veshje sportive Braja, nuk keni pse i blini xhupat nga 60.000 apo nga 70.000, ndërkohë që ne kemi 35.000 lekë të vjetra në ofertë reale dhe të sinqert. Nuk i gënjen dot njerëzit tani në vitin 2025. Kështu që gjithë Shqipëria më njeh dhe të gjithë e din se kush është veshje sportive Braja.